Jemi në mesin e sezonit veror dhe temperaturat e larta kanë bërë që shumica e qytetarve të largohen me pushime. Në pushime, një aksesor me shumë rëndësi për ta është libri. Stina e verës është momenti ideal për të shlodhur, duke ledzuar libra dhe për të shiuar pushimet. Ramazan Shtylla, një librashitës në qytetin e Elbasanit, për televizionin një skam pa pohon se ky është sezoni ku qytetarët kërkojnë më shumë libra. Si pas ti, qytetarët e Elbasanit janë mjaftë interesuar për to. A ja, sa të duash më të shqipë, ka plot, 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 plot. Po është e pa mundur që të, që të, që të, një të, janë, të marim, së perioden, mili, të shqenë në përshime. E në marën dhe të hapje ku janë për marën. Gjatë se periudën e cëmë në milis, që ku e të shkohë. Ka kohë ato dhe Marrën, ato që i mësojnë, marrën, ato që i mësojnë, shrujnë telefon. Shtyla gjithashtu thot që numri i ledzuesve ka pësuar një rënjë të let, por gjithsesi, besnikët e ti nuk mungojnë. Një ledzuesve ka rënjë mundë kusë dhe gjyshtë dhe gjyshtë, fajnë që duhet ledzohen e gjengu, e me në telefon, fajnë që duhet ledzohen du <laughs> Duh, e gjengu, ata i zhrujnë, duhet të vërën e vërën të qitësja, ata i ledzoh Libri është i mbushur me kulturë, informacion apo edhe emocion, por për fat të keq sërish vlerat e tij nuk citohen dhe vlerësohen nga të gjithë.